Kjo është kosovarja që vdiq në Shëngjin, motra e regjisores. Sot, mediat njoftuan për vdekjen e një pushuese nga Kosova në Shëngjin, ku raportua se ajo se bashku me familjen kishin shkuar në Shqipëri për pushime. Gruaja ka vdekur deri sa po transportuhej në spital. Sipas deklarimeve të familjarëve të saj, kosovarja kishte shfaqur probleme shëndetësore dhe paraprakisht dyshuhet për infrakt. Si smirët vesh, e ndjera ishte trëndafila Berisha, motra e regjisores e ndjirë, burpuqe Berisha. Mjekësia ligjore pritet të përcaktoj shkaqet e vdekjes së saj. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.